Dhe sot është e premte, ne do të mundohemi të bëjmë një lexim të gjitha zhvillimeve politike të javës. Me mua në studio është gazetari dhe analisti Aleksandër Çipa. Mirë se vjen zoti Çipa, kënaqësi. Kënaqësi, përshëndetje. Kuvend, revolucion, përçarje, delegat, firma, një lloj prove force të gjitha brenda demokratëve. Si e keni parë politikën e këtyre ditëve? Për korrektes semantike mund të ketë pak nga të gjitha, por revolucion kurse si nuk mund të ketë dhe nuk mund të quhet. Ashtu si kundër unë druaj të quaj edhe rithemelim si që rëndom thuet këto ditë në për foltore. Rithemelimi do të thotë që ti të ndryshosh një strukturë të plot të forcës politike dhe të ndryshosh elementet më thelpsorë, substancial të saj që janë programi, struktura, arkitektura funksionale në pikpamjen organizative dhe elementet tjera që lidhen me objektivin politik. Partia demokratike nuk bën gjë tjetër vetëm po përjeton ciklin e një krize të brendshme, një cikël i cili buron prej udhëheqësisë politike të saj dhe sipas të gjitha gjasave tenton dhe do të ketë për objektiv synimet e dy palëve të me konkurimit në nivelet e larta të udhëheqësisë politike. Nëse do të kishte një tentativë dhe ndërgjegje të lojalitetit politik brenda udhëheqësisë Partisë Demokratike, këtu kam parasysh dy kahet e udhëheqësisë, atë historike që përfaqësohet nga zoti Berisha dhe udhëheqësia zyrtare që kryeson aktualisht Partinë Demokratike, nuk do të mbetej te po e themi ndarja midis dy palëve, te llogoret e dy palëve për shkak të dy datave të cilat janë pretendueshme tashmë, midis asaj që është palë jashtë zyrtaritetit partisë që është data 11 dhe palë zyrtare që ka përcaktuar datën 18. Në mbrojtja dhe konsistenca e të dy palëve për të shkuar në dy kuvende të ndryshme, të thirrura prej udhëheqësive të ndara, nuk është gjë tjetër veçse është një rrugë, një itinerar politik në ndarje të Partisë Demokratike. Lindja e një zëri të tretë, i cili duhet të jetë bashkues edhe ftues për të dyja palët, duke përcaktuar një datë të ndërmjetme ose një moment të ndërmjetëm, do të ishte një zgjidhje po e themi ideale në kuptimin më të rëndësishëm të fjalës. Pse e themi këtë? Sepse shumë pak prej personaliteteve që artikulohen për krizën politike të Partisë Demokratike eklipsojnë një të vërtet të rëndësishme për fatin politik të vendit. Partia Demokratike aktualisht është alternativa e vetme e dytë për mundësimin e rotacionit qeverisës në vend, për garantimin e konkurrencës politike midis dy kaheve të politikës, dhe në mënyrë të veçantë për ruajtjen e pluralitetit partiak në jetën parlamentare dhe në jetën politike të vendit. Një forcë e tretë është e munguar, një mundësi e tretë është e paafruar dhe në këtë pikpamje mendoj që udhëheqësia politike këtë përgjegjësi duhet ta vendosë në plan të parë dhe jo ta shikojë si një çështje për arsye të konjunkturës dhe situatës që ka brenda dhe nivelet e larta të leadershipit. Ju thatë se Partia Demokratike sot është ndarë, por çfarë do thotë fakti që ne kemi dy data për kuvendin, për demokratin, për atë antarin më thjesht të Partisë Demokratike, secila nga palët e quan legjitim kuvendin që ka thirrur vetë dhe ilegjitim kuvendin e kundërshtarit brenda partisë. Rrezikon vërtet PD që në ditët në vijim mes dy kuvendeve apo edhe pas dy kuvendeve të dalë përçar? Po, rreziku është shumë eminent, është shumë pranë. Nga ana tjetër, unë mendoj që duke patur parasysh papërgjegjshmërinë e klasës sonë politike në historinë e 30 viteve të fundit, në momentet caktuara ajo e ka çuar këtë papërgjegjshmëri deri tek incidentet, deri tek lumpenizimi i politik bërjes. Ky lumpenizim sjell incidentet që kanë të bëjnë deri dhe me cënimin e integritetit fizik të palëve apo të grupeve me njëra tjetrën. Unë nuk do të doja që Partia Demokratike të rrëshqiste në këtë precedent të rrezikshëm. Ky quhet një akt që e shndron një strukturë politike të shoqërisë në para shoqëri, në element para shoqëror. Kjo gjë do të ishte e dëmshme, e rrezikshme. Do të në një lloj pikpamje do të penalizonte edhe protagonistët e saj. Prandaj do të lutesha që në pikpamjen politike kjo klasë të dëshmojë një sjellje e cila respekton normat dhe kanonet e politikbërjes në aulat institucionale dhe në mjediset institucionale dhe jo të nxjerrjes së tyre në një mjedis para shoqëror dhe aq më tepër në një sjellje lumpenike e cila nuk do të dëshirohet besoj nga askush. Cila do të ishte për ju një zgjidhje kompromisi për të dalë bashkuar si një opozitë,
Por balla ti që do duhet ishte kundërshtari vërtet i demokratëve, Partia Socialiste me kryeministrin Rama që dukshëm po e shijon këtë situatë brenda selis blu mes zotit Berisha dhe zotit Basha, gjë që nuk e ka kursyer as në batutat që kanë këmbyer edhe në sallën e parlamentit. Ajo që po ndodh në aktualisht në Partinë Demokratike nuk është një raport i drejtë dhe i duhur midis shkakut dhe pasojës. Partia Demokratike e ka futur në një hulli debatin dhe polemikën e brëndshme që merret kryesisht me pasojën dhe nuk i referohet fare shkakut. Shkaku buroi dhe nisi si proces qysh në momentin kur Departamenti Amerikan i Shtetit e përcaktoi zotin Berisha, udhëhesin historik Partisë Demokratike, si njëri i të padëshirueshëm. Madje jo vetëm thjesht për moslejimin e qarkullimit të ti në teritorin federal të shteteve bashkuarat Amerikës. Por në mënyrë epitafuse, ajo përsaktoj dhe disa nga akuzat publike cilat janë pies e urdhresës zyrtare që sekretari Amerikan i shtetit publikoj dhe afishoj. Nëse një analizë do të buronte prej këti shkaku dhe vetë protagonizmi i Zotit Berisha do të kishte një qasje tjetër jo të buruar nga pozita personale dhe familjare e ti, kam përshtypjen që nuk do ta kishim këtë proces, ose do ta kishim në një formë tjetër. Partia Demokratike përmes udhëheqësisë së saj duhet të rikthehet tek një pozicionim analitik ndaj këtij shkaku dhe nuk duhet të vijojë një proces dhe një rrugëtim politik me shumë dilema që kanë të bëjnë dhe lidhen kryesisht me pasojat. Pasojat nuk e shterojnë çështjen dhe nuk e reformojnë dhe ristrukturojnë aq më tepër rithemelojnë Partinë Demokratike. Keni mundur të krijoni një skenar para prakt asaj se çka do të mund të ndodhë pas 11 vjetorit? Nuk ka një plan konkret, megjithatë ose të paktën nuk është artikuluar një gjë e tillë. Mbahet kuvendi i zotit Berisha, nga ana tjetër zoti Basha ka qenë i qartë në paralajmërimin e tij që kush nuk respekton statutin rrezikon përjashtimin, mes tyre zoti Berisha por edhe mbështetësit e foltores. Mendoni se secila nga palët e ka një skenar të qartë për atë çka do të mund të ndodhë së pari më 11 dhjetor. E marrim të mirë që zoti Berisha shkon selin e Partisë Demokratike, ndoshta nga delegatët mund votohet si kryetar i ardhshëm i PD-s. Çfarë ndodh? Cili është skenari që ju keni menduar si më të mundshmin? Skenaret janë opsional në fatkeqësisht në këtë histori. Ajo që unë duhet besoj është që zoti Berisha kam përshtypjen se nuk është se e ka në skenarin e vetë ripushtimin e selisë të Partisë Demokratike. Kjo do të ishte një vetvrasje. Të gjitha idetë atje të çojnë. Unë mendoj që do të ndjekë një rrugë tjetër, e cila në planin, po e themi, aparencial, në planin sipërfaqësor, do të afishoj një akt të demokratizimit të përfaqësimit të partisë. Dhe për këtë ai do të tentoj që të ketë një përfaqësim udhëheqësimi të Partisë Demokratike që ai përfaqëson në rastin konkret sipas skenarit të 11 datës 11, do të ketë një forum apo një, po themi, një bord i cili do të kryesojë në procesin e ristrukturimit të partisë, Partinë Demokratike, duke tentuar dhe duke legalizuar aty brenda kuvendit të vet, zhvleftësimin e zyrtar të kryesimit nga zoti Basha. Nga ana tjetër, skenari që do të ketë zoti Basha në kuvend do të tentoj që të ketë një rikonstituim të zyrtaritetit që ai posedon në krye të partisë, sepse ju e mbani mend që kuvendi normal ose kuvendi statutor i Korikut e ka legjitimuar një gjë të tillë. Prandaj në këtë plan, të dyja palët në datat përkatëse të tyre përfaqësojnë me dashje apo pa dashje një ndeshje midis formalitetit dhe informalitetit. Më afër informalitetit në këtë proces duket sikur është zoti Berisha me palën e vet, por ai ka një avantazh që e pretendon dhe që duket në atë që quhet ndeshjen ligjërimore dhe po e themi procesit të foltoreve të veta, që është shumica e anëtarëve të kuvendit. Nëse janë 4200 pasi. Por në rastin konkret do ndodhemi para absurdi që kush i numëron numërusit. Dhe vetë palët kanë vetveten si numërus dhe kanë nxjerr jashtë loje institucionet legjitime të partisë. Betejë që bëhet jashtë institucioneve është një recidivizëm në historinë politike të zotit Berisha. Zoti Basha ndoshta e ka për herë të parë. Në pikpamjen morale
kjo është një çështje që më së shumti e ndëshkon zoti Basha. Zoti Basha është mbajtur midis dy arsyeve. Arsye e parë është që ne po çedojmë në misinë, po e themi tradicionale dhe strategjike të Partisë Demokratike dhe vendit tonë me aleatin më të rëndësishëm strategjik që është Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe aspekti dytë është ai moral, kur një udhëheqës në kushtet normale, kur ndeshet në një atakim të tillë të antarësisë dhe të një pjese të konsiderueshme, madje edhe potenciale të forumeve të partisë, duhet kryente një akt dorëheqje. Por kjo nuk ndodh sepse konjunktura në që është krijuar tashmë është një çështje që përsëri eklipson apo ignoron atë që unë e quajta shkakun. Sepse pyetja që një pjesë e mirë e komentatorëve politik i bëjnë kësaj situate është: nëse do të ndodhë që Zoti Berisha të rikthehet të rishtazi, çfarë do ndodhë me verdiktin e dhënë nga aleati më i rëndësishëm strategjik, rreziku për izolimin e Partisë Demokratike nga aleatët perëndimor dhe nga faktori institucional kryesisht më i rëndësishmi dhe më potenciali që janë Shtetet e Bashkuara, cili do të jetë? Atëherë kjo është një dilemë që nuk lidhet më me individin Berisha, aq më tepër me protagonistin Berisha, por lidhet me një forcë e cila është e vetmja e përcaktuar për rotacion dhe për Kosova pas dyshim që është dhe për vendin. Nuk ka vend për pikpyetje, kam përshtypje në lidhje me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kur zonja Kim me po hoqartë, nëse Zoti Berisha rikthehet në kryet PD-s, ne nuk e njohim të parti. Ska dilemë për këtë gjë. Unë po them nëse e shofim nga brënda partisë demokratike. Prandaj mendoj që deri në këtë qas, skenari më i panjohur është pikërisht ky, se cili do të jetë fati i mëtejshëm i marrëdhënies zyrtare midis Partisë Demokratike dhe aleatit strategjik që janë Shtetet e Bashkuara. Po skenari tjetër, përjashtimi i Zotit Berisha nuk njihet kuvendi i datës 11 dhjetor. Zoti Berisha dhe ata që e mbështesin përjashtohen nga grupi parlamentar. Mendoni se është e realizueshme kjo, një përjashtim i Zotit Berisha dhe në mos gabojmë 10 deputetëve të grupit parlamentar që e mbështesin? Fatkesisht, ndarja e partisë është më e dukshme se sa ribashkimi i partisë. Në një komunikim të mbrëmshëm mediatik, Zoti Berisha është shprehur se partia ka dy gjase, të mbetet partia dhe të ketë edhe një organizat apo shoqat, si që quajti ai, duke etiketuar kryesimin Basha dhe sekretari përgjithshëm aktual. Nëse kjo do të ndodhë, pa dyshim që kjo është një proces i një çarje të Partisë Demokratike, dhe përjedhoj do të kemi pse jo edhe një rikompozim të përfaqësimit politik në parlamentin e vendit, sepse përjedhoj nga kjo parti që kryeson opozitën, do të kemi dy grupe parlamentare. Përballë Zotit Basha, përveç Zotit Berisha, në këtë luftë të brendshme brenda Partisë Demokratike, që duket sikur është edhe një betejë force apo numrash deri në dy kuvendet e dhjetorit, ka edhe fronte të tjera, Zoti Çipa. Është kryeministri Rama, me cilin marrëdhëniet i kemi parë javët e fundit në kuvend, por janë edhe marrëdhëniet me Lëvizjen Socialiste për Integrim, por edhe me të ashtu quajturin e Zotit Basha trekëndëshi i Bermudës, Berisha, Rama, Meta, ku një përgjigje ka ardhur edhe nga Zoti Meta, ku i ka kujtuar katërkëndëshin e veprimeve të tij, duke përmendur këtu mos pjesëmarrjen në zgjedhjet vendore, bojkotin e reformës në drejtësi, djegja e mandateve. Duket një sulm frontal ndaj Zotit Basha. Në fakt është një diferencë midis lojës që bëjnë aktorët dhe protagonistët politik që dominojnë skenën politike të vendit, në një kuptim edhe jetën institucionale të vendit, sepse nuk është vetëm jeta politike dhe ajo skenë politike, por është dhe skena institucionale, dhe e ndryshme nga loja e subjekteve politike. Është e vërtet që të gjithë këta aktorë që ju i përmendit janë në një moment caktuar të rishfaqjes së vetë dhe të protagonizmit politik bërës të tyre. Më në pozitën më të vështirë duke sikur është Zoti Basha, për shkak sepse ai ka luftë nga brenda dhe luftë nga jashtë, dhe nga ana tjetër është duke shembur të gjithë atë strukturë të aleancës që ka pasur zyrtarisht deri tani. Për herë të parë, pas atakimeve verbale që ka pasur me presidentin e vendit Zoti Meta, rishfaqet një strukturë e re e marrëdhënies. I vetmi goleador në këtë lojë politike është që është i avantazhuar është kryeministri Rama, sepse palët janë duke u marrë me konfliktin e brendshëm mes veti dhe nuk investojnë konfliktin tradicional me atë që kryeson shumicën qeverisës edhe qeverinë, që në rastin konkret është Zoti Rama. Kam përshtypjen se kjo do të marrë ende kohë
dhe paktën jo më pak se 3 muaj të arshëm, Zoti Rama mbetet i avantazhuar në këtë lojë, në këtë betejë politike që zhvillohet mes aktorëve dhe protagonistëve politikë. Nga ana tjetër, shihni një dorë të shtrirë nga ana e Zotit Rama, drejtuar Zotit Basha, nuk e di, ndoshta për të ndihmuar që të përgatitet edhe për betejën e radhës elektorale, ka miratuar komisionet hetimore në kuvend, janë pritur edhe propozimet e PD-s për tre nga reformat kyçe. Është kjo një mundësi për ta rikthyer opozitën drejt institucioneve, drejt zgjedhjeve të ardhshme parlamentare, ndjes të pjesëshme lokale? Konfliktet e brendshme të protagonistëve opozitar edhe të aktorëve që kryesojnë spektrin e opozitës politike në vend, nuk janë gjë tjetër veç se janë një mundësi përfituese prej kryeministrit që udhëheq shumicën politike për të eklipsuar problemet me qeverisjen, problemet brenda familjes së tij politike dhe në mënyrë të veçantë problemet me agendat që imponon. Duket sikur majoranca dhe socialistët në fakt nuk kanë asnjë problem këto kohë. Sipas të gjitha gjasave, vini re, dy prej projekteve të hapura politikisht nga opozita që lidhen me komisionet hetimore parlamentare janë të eklipsuara nga gama e problematikës dhe krizës në cilën ndodhet opozita. Dhe ky avantazh kuptohet që i çon ujë për vaditje kryesisht shumicës politike, kryeministrit Rama, dhe disavantazhon funksionalitetin dhe optimumin politik bërës të opozitarizmit në vend. Sot, një nga risjet më të mëdha dhe rreziqet më të mëdha me cilat përballet vendi, gati në krizën e mungesës së saj, është opozitarizmi. Opozitarizmi jo vetëm thjesht si aksion politik, jo vetëm si artikulim politik, por në mënyrë si opozitarizmi si kontrolor, si auditus i qeverisjes dhe i cilësisë qeverisës së vendit. Mendoni që pas këtij procesi, po marr datën 18 të kuvendit të thirrur nga Zoti Basha, meqense është i dyti në radhë, Partia Demokratike del më e riorganizuar, më e organizuar, më e plot? Jo, unë nuk mendoj që Partia Demokratike po bën një lojë për llogaritë aktorëve dhe protagonistëve të saj. Fatkesisht nuk shikoj se po zhvillohet një lojë për fuqizimin dhe rritjen e kapaciteteve të saj. Sepse rikthimi sipas të gjitha gjasave në një prej fraksioneve të saj, ndoshta edhe më kryesori, Partisë Demokratike, i udhëheqësit historik të Partisë Demokratike nuk e fuqizon vetë Partinë Demokratike dhe aq më tepër po them aktorin e konsumuar politik Zotin Berisha në raport me elektoratin shqiptar. Do të ishte utopike një gjë e tillë. Aq më tepër që në këtë pikpamje nuk ka larë pamësi. Ka vetëm një luftë e cila lidhet me një konjunkturë të caktuar politike dhe impozit të vështirë në cilën ndodhet, por është të përdorësh të tërën për llogaritë vetvetes dhe jo të investohesh tek shumica për llogaritë të madhimit të shumicës. Zotë Çipa, faleminderit që ishit me mua në studio dhe për këtë lexim që i bët situatës politike. Besoj se do të kemi ditë të vrullshme përpara, apo jo? Padyshim. Ne jemi mësuar me një jetë politike intensive, e cila në shumicën e rasteve gjeneron ngjarje dhe episode përditshmërisht. Dhe do të jemi përsëri bashkë për të ndarë të tjera biseda. Kënaqësi si gjithnjë.